Simon, atëherë, si është situata? Unë shoh që ti ke ndryshuar vendodhjen, ku ndodhesh në këtë moment? Ndodhem tani në hyrje të tregut në rrugën e Çafardis, ku po bëhen edhe evakuimet e banorëve të pallateve, janë evakuuar banorët nga ana forcave të policisë së shtetit, por edhe të ndihmuar edhe nga policia bashkiake. Plaket e zjarrit janë të mëdha, zjarrpikset po punojnë për të bërë lokalizimin e zjarrit. Ka pasur një shpërthim i cili dyshohet se mund të ardhur nga ndonjë pompul e cila ka shpërthyer aty në ato momente, duke qenë se ka qenë një treg ku mund ta ketë lënë ndonjë nga tregtarët bombulen. Në këto momente banorët, siç mund të shifet, janë larguar nga kjo zonë dhe po bëhet evakuimi. Banorët rrinë mjaft afër, ka pasur në disa raste edhe rezistencë banorëve për të mos dalë nga banesat, por që forcat e rendit dhe policia bashkiake dhe kryesisht forcat e rendit kanë nxjerrë forcërisht jashtë banesat, duke qenë se përbënte shumë rrezik, duke qenë se tregu është fare pranë, është ngjitur me pallatet dhe njëtur me banesat. Një banesë është djegur plotësisht në vendngjarje, përveç forcave zjarrpikëse, policisë së shtetit, forcave të rendit, forcave të ndërhyrjes së shpejt, është edhe kryetari i bashkisë së Shkodrës, Benet Beci, cili po ndjek nga afër situatën. Janë në këtë në vendngjarje janë tre zjarrpikëse në njërin krah, ndërkohë që në krahun tjetër, në krahun nga pjesa e shkollës, janë edhe dy zjarrpikëse të tjera, cilat po punojnë. Është një zonë shumë e vështirë, duke qenë se kemi të bëjmë me vështirësitë e kalimit të zjarrpikëse, por edhe rrezikut nga ana zjarrpikëse. Ajo që dyshohet, paktën nga informacionet që kemi, dyshohet se ka qenë një zjarr i cili nuk ka informacione se cila është, cilët kanë qenë shkaqet, por ajo që dyshohet është se ka qenë ndoshta, paktën dyshimet e para, një lojë fëmijëve me fiçek zjarret e ndryshme, tashmë në prag të nisjes së kampionatit, që ka rënë një nga zjarret në treg dhe ka shkaktuar flakët e zjarrit. Megjithatë, tregu është i ruajtur me roje dhe po merret në pyetje roja i këtij tregut për të parë se cilat kanë qenë shkaqet apo mos ka informacion lidhje me rënjen e zjarrit. Pra deri në këtë moment nuk ka dyshime se ky zjarr mund të ketë qenë i qëllimshëm, të themi. Mund të jetë nga pakujdesia. Nuk ka dyshime se zjarri mund të ketë qenë i qëllimshëm, mund të ketë qenë zjarr i cili është shkaktuar nga pakujdesia. Unë po mundohem përmes pamjeve në këtë lidhje të drejtë për drejtë të tregoj edhe banorët cilët janë evakuar nga pjesa e pallateve. Pallatet janë evakuar, këtu janë forcat ndërhyrjes së shpejt. Simon, çfarë thon zjarrfiksit? E kanë vendosur të themi zjarrin në kontroll apo situata është edhe në këtë moment e kaotike? Ende nuk është vendosur në kontroll, edhe duket se ajo që të paktën rreziku më i madh ka kaluar. Rreziku më i madh ka kaluar nga problemet e pallateve, megjithatë plaket e zjarrit janë shumë të mëdha. Plaket e zjarrit janë shumë të mëdha në këto momente që ne flasim. Është një situatë dhe mund të shifet edhe nga pamjet. Kemi të bëjmë me një zjarr i cili, dhe kjo është hyrja kryesore e tregut, është hyrja shumë e vogël dhe shumë e vështirë për të bërë depërtimin e zjarrpikëve dhe për të manovruar zjarrpikësit me pajisjet e tyre dhe me mjetet e tyre zjarrpikëve për të mundur shurjen e plagëve të zjarrit. Janë në vendngjarje nga tre zjarrpikëse të cilët janë hodhur, dhe kjo është banesa e cila është djegur për shkak se ka qenë fare pranë tregut, të gjitur me tregun, pra edhe një banesë tjetër e cila është shkrumbuar plotësisht. Por ka qenë e pabanuar apo jo? Nuk ka pas njëri brenda? Nuk ka pas njëri brenda, ka shërbyer edhe si magazin për tregun. Tani, evakuimi i banorëve, si mor, në shbërë për shkak të frikës nga ndonjë asfiksim, për shkak të tymit, apo rezikojnë nga flakët? Rezikojnë nga flakët, është dëgjuar edhe një shpërtim, një bombule që dëgjohet se ka qenë bombule, pra dëgjuar një shpërtim, dhe ka qenë brenda procedurës dhe rregullave, duke qenë se flakët ishin shumë të mëdha, gjitur me banesat dhe me pallatet dhe me banesat tjera, ndodhi tregu, dhe rreziku i jetës e njerëzve ishte shumë i madh. Prandaj forcat e policisë kanë bërë evakuimin e banorëve me qëllim që të mos kemi dëme në njerëz.
por të bëjnë kundër edhe lehtësimin e punës së tyre për të lokalizuar zjarrin dhe më pas shurjen e tij. Të hyrja që na tregove ishte hyrja e vetme për në tregun e mallrave të përdorura, nuk ka një hyrje alternative, domethënë aty zjarfikse me sa shoh është e pamundur të hynë apo jo? Jo, zjarfikse është e pamundur përveç se me mjete të tjera dhe vetë zjarfiksit. Vetë zjarfiksit individuale mund të futet. Është një treg shumë i papërshtatshëm për situatë. Pra jemi duke parë në këtë moment pamjet live nga vendngjarja Simon Shkreli, i cili na ka raportuar edhe trejat më të fundit nga kjo ngjarje rënd në lagjen Qafhardhi në Shkodër. Është një treg i rrobave të përdorura, i cili duket se ka marrë flak, nuk dihet ende cila është arsyeja e rënies së zjarrit, siç tha edhe Simoni pak më parë, ndoshta është një pakujdesi, po deri tani nuk ka dyshime për diçka të qëllimshme. Këto janë pamjet live në këtë moment, e jemi duke parë zjarfikset, si shta Simoni më herët, janë tre zjarfikset, të cilat po mundohen të fikin zjarët. Zjarin ne pamë edhe hyrjen e vetme, që ishte hyrjen e vetme për në tregun e mallrave të përdorura, e cilat duket se nuk mundëson që zjarfikset të hynë brenda në treg. Simoni, jemi sërish bashk, pas një shkëputje të shkurtër, po, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të më thënë? Jo, tashmë zjarri është vënë pak nga zjarfikse, zjarri është vënë nën kontrol. E, po kjo është një lajmë mirë atërë. Nga ana zjarfikse, është vënë nën kontrol zjarri. E po që është vënë nën kontrol. Më shpresojmë që të fiket sa më shpejt. Edhe pse i shohë që njerëzit ende janë të shqetësuar, po vjen një ambulancë, ndoshta ka të plagosur? Ka një ambulancë në vendngjarje, por ende nuk e dim. Nuk ka të bëj me persona në lidhje me zjarrin, në ambulancë urgjensë, e cila vjen në vendngjarje për të qenë prezente, të paktën kjo informacion i parë, për çdo eventualitet. Po, tjetë në gatishmëri, e kuptoj. Okej, Simon, po. Që nga një rast, po, më thuaj. Arrij do të ta kuptoj. Le ta ndjekim atëherë çfarë është duke ndodhur. Duket se pas ka një person që ndoshta është asfiksuar nga tymi. Është asfiksuar një person. Po. Jo, nuk është asfiksuar, po një person ka probleme shëndetësore. Ah, okay. I cili ka probleme shëndetësore që ndodhet jashtë, dhe është njoftuar. Dhe është njoftuar zjarfiksja. Është njoftuar urgjenca atëherë për këtë person. Okay. Zjarri tashmë, tempi i zjarrit ka rënë, sipas zjarfikësve që bën nën kontroll dhe po punohet tashmë drejt shurjes. Megjithatë, ky është lajmi i mirë. Okej, faleminderit Simon për raportimin nga vendngjarja. Faleminderit.